Një vit pas ndarjes nga jeta në mënyrë tragjike të deputetit demokrat Sokollo Dashi, miqt, familjarë, të afërm, politikan, por edhe diplomat të huaj, u mblodhën për ta kujtuar në një ceremoni të quajtur me Sokollin. Në mbrëmje mirë se u gjeta. Takimi u shoqërua jo me pak lotën nënës, bashkëshortes, por edhe të kolegëve të tij teksa kujtonin Sokollin ndër vite. Të nderuar miq, ceremonia përkujtimore u çel me një krijim miq, me një këngë version rock me kitar. Gata të mori, në sirën e saj, kitara jote. Natën e 20 nëntorit të një viti më parë, s'do kishim dashur kur ta pranonim. Kështu shprehet kolegja e tij Malinda Bregu gjatë ceremonisë, duke treguar sa zbrazëti i ka lënë ikja e tij e parakoshme nga jeta. Sot jemi bashk jo thjesht për të evidentuar një mungesë të pakthyeshme të Sokollit, por mbi të gjitha për të dërsuar me mall dhe pa e tepruar atë që ai vetë na la. Ka marrë tunelin e Krabës për të shpërndarë ballëkumet tradicionale punëtorëve. Por Oldashi nuk i mungon vetëm miqve të tij. Nuk besoj se do të habite njëri për të thoja se në një farë mënyre i mungon edhe qeverisë, ndonë se ajo e ka një kryeministë. Dhe natyrisht që i mungon të mërësi shumë Partisë Demokratike, me gjithë se dhe ajo e ka një kryetarë. Pas një dyshim që ka lënë një zbrasti thellë në parlament, ndonë se aty punojnë dhe marrin rrogën shumë deputetës. Kjo sa ka vënd për një kategori, ose për deputetët, ose për blerësit, të dy apalet të nuk mundrin dot. Genc Rulli, një nga miqt më të ngusht, e kujton Oldashin plot humor dhe batut, kujtim i cili riktheu lotot në sallë. Unë isha ullur gjitur me të, dhe duke dashur që ta qetësoj, i nisim së mësër ku i shkruaja. Koli, qëfar do të bëhesh ti kur të rritesh? Pa u shpërqënduar as pak nga debati dhe nga replika. Verbas shkruan përgjigje në SDS dhe përgjigja tjetër. Gjergjigenci, unë kur të plakem të bëjmë ministri i përgjigjes. Deputeti Sokollo Dashi u nda nga jeta në moshën 41 vjeçare, në mbrëmjen e 20 nëntorit të një viti më parë, në një aksident automobilistik teksa udhëtonte nga Elbasani për në Tiranë, i vetëm me automjetin e tij.